Operatori që kanë përballë Ledios her pas here më pret kafkën e kokës, nuk e di pse. Me qëra fjala, ky emision që e Zonë e Lirë, ora është 22:08 minuta, fton në studio Pastor Akilin dhe John Huston. Në studio Pastor Akili, je Marian Curi, sigurisht do ndjej këtë bisedë dhe me siguri diku ande nga meses e nga fundi do thot pikpamjen e tij se do bëhet një narrativ që di ai ta bëj si filozof dhe si teolog. Lidhur me këtë që do flasim sot. Në krahun tuaj, në krahun tënd djath pastor, sot fakt duhet të thënë që ti s'ka ardhur për veten edhe pse ka ardhur me Biblën, ti gjithmonë vjen me Biblën, ka ardhur më shumë në funksion të mikut tënd, i cili ka ardhur të John Hustonit, i cili është një biznesmen i suksesshëm thua ti pastor. John Huston, faleminderit që më erdhët në studio, duhet të them faleminderit pastorit që ju solli studion time. Ju jeni CEO një kompanie, nuk e them dot emrin sepse ndyshë do ishte reklam dhe nuk na lejohet. Jeni CEO një kompanie John Huston që filluat në vitin 2005, keni filluar në vitin 2005 dhe që keni punësuar mbi 200 persona në administratën e kompanisë tuaj John Huston. Çdo vit ju ndërtoni rreth 900 shtëpi në një zonë të Amerikës, në Dallas Fort Worth, në Texas. Janë dy qytetet më të mëdha të Texasit, Dallas dhe Fort Worth. Pra, një biznesmen amerikan shumë i suksesshëm John Huston, keni punësuar njerëz pafund, keni një familje aktualisht të shëndetshme dhe natyrshëm, duhet të ndiheni i plotësuar, por si historia e shumë njerëzve të suksesshëm Curi në fakt edhe historia e Johnit në fushën e biznesit, ju nuk jeni ata persona John që keni trashëguar pasurinë, ju keni filluar pra nga zero, keni qenë si, se thuash, familja juaj madje nuk ka qenë si e gjithë fëmijëve të tjerë. Ju ishi 12 vjeç, John Huston, atë ditë kur familja juaj kthehej nga pushime dhe prindrit ju tregojnë që ata kishin marrë një vendim, duhet të divorcoheshin. Pra ju ishit vetëm 12 vjeç kur morët vesh këtë lajm. Prindrit pra divorcohen, motra shkon me maman, e cila reagohet nga shtëpia, ndërsa ju John, së bashku me vllajin tuaj që ndruat me babain tuaj, i cili vetëm pas pak kohësh martohet sërish me një grua tjetër dhe për shkak të një oferte pune i largohet nga ju dhe nisi jetën me gruan e re në një qytet tjetër. Kështu ju John Huston 12 vjeç dhe vlla juaj 16 mbeteni krejtësisht vetëm dhe pa përkraje, pa asnjë përkraje në këtë botë. Më thoni shkurtimisht cila ishte arsyeja e ndarjes së prindërve tuaj John? Dhe si e përjatuat ju këtë histori të divorcit të prindërve ju dhe vllai juaj? Well, first, thank you for having me. Keni mirë pritur? The biggest reason for the divorce was Arsyeja më e madhe për divorcin? Të çojë pak zëri i përkthyesës së dytë, dëgjojmë në studio, arsyeja më madhe për divorcin? Johnny do të flasi po. So the biggest reason for the divorce was my father was unfaithful to my mother. Ishte sepse babai im e tradhtoi nënën time. So he had an affair on her and she found out. Pati një marrëdhënie jashtë martese dhe nëna ime zbuloi. It was a big surprise to us because ishte surprizë e madhe për ne, sepse ne nuk e dinim që kjo po ndodhte. Deri në ditën kur u kthyem nga pushimet. So when that happened, that's when they both went separate directions. Kur kjo ndodhi, atëherë të dy u ndan. Deri këtu duket si diçka normale, ka pafund tradhira të tilla, lidhje jashtëmarrëzore të gjitha këto, po pastaj pyetja ime është në fakt si e përjetuat tu ndarje, përjetuat keq apo jo? How did you experience? Yeah, well at the time, Në atë kohë isha vetëm 12 vjeç. At first I thought, hey, what am I going to get out of it? Në fillim mendova si do t'ja dalun. Sounds bad, but that's really what I thought. Duket shumë keq situata. I began to process it. I started realizing, man, what does this feel like to not have a mom or dad at home? Unë fillova të mendoj seriozisht, si ndihesh kur nuk e as mamin as babin në shtëpi. As we began to really process that, then that's when we really started, my brother and I both, because my brother was 16, so he was Vllai im në atë kohë ishte 16 vjeç dhe u bë përgjegjës që të kujdesej për mua dhe veten e vet. Në atë kohë nuk kishim shumë kohë ta mendonim thellë atë që po ndodhte. Por filluam të kërkonim punë të dy. So with that, what ended up happening was we ended up suppressing a lot of that pain. Ne filluam që ta shtypim dhimbjen që kishim nga brenda dhe vetmin. So when we suppressed that pain, we had to find something else to do. So ne duhet të gjenim diçka për të bërë. At 20 years old and 16 years old, we
went to work. Filluam të punonim të dy. And had to start a landscaping company. Filluam të kujdeseshim për oborret e fqinjve tanë. Normal. Gjë pa vjen në mendje është të pastroj oborret e fqinjve, të marrë në lek. Korni barin. Për qark shtëpisë ku jeton. Yeah. So literally every day. Pak të babai ja u la shpinë apo jo? Did you have Po i la një hapësirë të madhe leave your brenda në zemrën e tyre. Patjetër, për kanë fjalën nuk betën në rrugë, do të them, ishin në shtëpi. Kishin në shtëpi. Po John edhe. So to kind of paint the picture, we still had the house that my parents had. Po, e kishim shtëpinë e prindërve. For probably a year, and then we had to move, and Por we moved into an apartment. pas një viti duhet të lëviznim. And so once we had that apartment, then that's when we were really fully on our own. Dhe në momentin që lëvizëm në apartament, atëherë ishim 100% vetëm. Keep going. Yeah, please. So what this really did for us was that pain was it didn't allow us to be children at all. Dhe ajo dhimbje që ne ndjenim nuk na lejon të ishim fëmijë. So we didn't really have any kind of childhood. We immediately went in. Ne humbëm fëminin ton, duke u përpjekur të rrisnim veten. My life growing up, how it really worked was I would get up. Unë ngriesha në mëngjes, përpara se të zbarte dita, shkonim në punë, derisa të fillonte shkolla dhe pastaj vllai do të më çonte në shkollë. Do të më merrte nga shkolla dhe do vazhdonim të punonim prap. Dhe kjo histori ka zgjatur? Pra kjo histori, pas thua kjo vetmi, kjo praktisje nga prindi, nëna që iku me motën tuaj, babai që iku me gruan tjetër. Kjo histori sa zgjati, derisa ju u bët, sa vjeç? So because I was 12, we kept this same process going on until I was 16. Për shkak se isha 12 vjeç në atë kohë, vazhdova në këtë mënyrë derisa u bëra 16. Dhe kur u bëra 16 vjeç, vllai im ishte 20. Ai u martua dhe lëvizi nga shtëpia. Dhe në moshën 16 vjeçare unë isha plotësisht i vetmuar. We needed more income. Kishim nevojë për më shumë të ardhura. Dhe fillova një kompani pastrimi gjithashtu. Dhe fillova të pastroja zyra gjatë natës. Punoja 6 ditë në javë. Dhe duhet të punoja patjetër, për ndryshe nuk ja dilja dot. Punoja 6 ditë në javë. Po ky është kapitalizmi amerikan, se ne kemi idealizuar. Se po punoja 6 ditë në javë, normalisht do thoshte punova 7 ditë në javë. Jo, domethënë ditën e diel nuk punonte. Ditën e 7 do punon se Jezusi ka thënë. Po, një sekond. Ende s'ke vënë lidhja e tij me Zotin. Po flisë tani akoma që ai është vetëm 16 vjeç. Ai po tregon që i duhet bënte shkollën, po përpara se të shkonte në shkollë në orën 8. Sigurisht. E tregoj atë, po. John, para se të më thoni lidhjen tuaj me Perëndin, ju besoj e dini që në Amerikë ka shumë shqiptar dhe e dini që janë me qindra me mira që mezi presin të vinë të jetojnë në Amerikë, sepse duhet thënë që në Shqipëri ashtu në shumë vende të tjera, por mos në vende si Shqipëria, Amerika është mitizuar më shumë se duhet, ju duket sikur atje është paraj, sikur po të shkosh atje gjithçka do jetë me lehtë etj. Një gabim i madh në fakt, por çon si ka, kjo ëndër vazhdon. John, pyetja ime është, cili është sekreti i suksesit në jetën tuaj? Kapitalizmi, fati apo vetë ju? Yeah, so for me it's the real question is what is success? Për mua në fakt pyetja e vërtetë është çfarë është suksesi? Kjo është e rëndësishme sepse nëse nuk e di se çfarë është suksesi, atëherë nuk mund të ecësh në të. Suksesi për ne mund të jetë i ndryshëm. Sigurisht. And a lot of Americans do this too. Shumë amerikanë mendojnë që suksesi është sa para bëjmë. Po pra. Is that money doesn't solve all your problems. Paraja nuk i zgjidh gjithë problemet e tua. Kur unë isha fëmijë, all the way through high school I continued to work. Gjatë gjithë kohës së gjimnazit punova dhe kisha 2 kompani që menaxhoja. Bëra shumë para. Dhe bëja aq shumë para sa i kaloja gjithë shokët e mi. Bëja më shumë para se sa prindrit e shokëve të mi, thot. Kur isha në shkollë të mesme nga puna e madhe që bëja. So it created this attitude within me that kisha këtë sjellje brenda meje që të bësh para është e lehtë. But the issue with it is that I was making this money. Por problemi ishte që megjithse bëja para, por shkoja në shtëpi dhe isha i vetmuar. Kur isha 12, isha vetëm unë dhe vllai.
Then when I became 16, Pastaj 16 I vjeç, could go make all this money, work really hard, bëja shumë para still go home and be by myself. dhe shkoja në shtëpi dhe isha i vetmuar. Dhe çfarë ndodhi pra? Çfarë ndodhi që në jetën tuaj, John, pati një, se thuash, u mbush zbrastia, u mbush vetmia. Çfarë ndodhi? U ritakuat me prindrit, erdhi vllai, çfarë ndodhi? U takuat me Zotin. Kur ndodhi ai dekliku, i quhet deklik, pra, kur ndodhi ai momenti i shkëndijës që ndryshon ndoshta diçka në jetën e njeriu, që i mbetet pasaj gjithkohon. So what happened to me was is that Çfarë ndodhi me mua? I came home from a date one night. U ktheva në shtëpi një natë. Time I remember calling out to the Lord. Dhe ishi sa Dhe vjeç? ishte dita e parë në fakt që thira Zotin. How old were you then? I was 19. Isha 19 vjeç. When I was 19 is when I actually remember crying out to God the first time. Ishte hera e parë në fakt që i thira Zotit në atë moment, 19 vjeç. U ktheva në shtëpi dhe i thira Zotit. I was just like, there's got to be more to this life. Dhe i thash, duhet ketë më shumë në këtë jetë se kaq. Për çfarë? Se 19 vjeç presupozohet që ju kishit arritur një lloj mirëqenie, po them apo jo. Sapo më thatë që në shkollën e mesme, ju kishit shumë para se punonit, menaxhonit dy kompani. Përse nevoja për Zotin? Për çfarë duhej më shumë? Çfarë? Great question. Because I Kjo felt është një like I pyetje had all mirë. these things, but I was still empty inside. Sepse kisha shumë gjëra, po isha bosh nga brenda. Something missing inside. Mungonte diçka brenda meje. So I had made money, but it Nuk wasn't. kishit një femër në atë kohë? Did you have any girlfriend at that time? No. I mean, I was Jo. dating, but I didn't have a serious girlfriend. Jo, isha duke dalë me vajza, po nuk isha një lidhje serioze. Nuk ishte Ja, akoma dhe dashur. goca thot, po s'kisha një lidhje. Nuk isha i dashur, po. Yeah. I wanted a family because I knew Doja what that looked familje. like, but I'd never experienced. Doja familje sepse më mungonte. And so literally, I just remember praying, E kujtoj që u luta God, if you're real, dhe thash, Zot, nëse je i vërtet, tell me what I'm supposed to do. të lutem më trego se çfarë duhet të bëj. Literally, that's when I felt like the Lord spoke to me and told me Dhe to call this girl named Tracy. në ato momente, Zoti foli zemrës time dhe më tha, telefono këtë vajzën që quhet Tracy. Tracy ishte vetëm 15 vjeç në atë kohë. Asked her out, and Tresi e cila është bashkëshorta juaj sot, yes, me të cilën keni më duket 2 fëmijë apo jo? 2 children. Apo jo, pastor? Apo e gaboj? Ka 2 fëmijë po. Keni 2 fëmijë. Been married 26 years. Edhe ju thoni që Zoti ju tha telefonoj Tresit. Jemi të martuar për 26 vjet tani. God told you to call Tracy, right? Yes, he told me to call her. Po. And I was like, man, I'm 19, she's 15. Edhe unë thash, si ta bëj unë këtë, sepse unë jam 19 vjeç dhe ajo është vetëm 15. But I was like, Pra është akoma minorene, do të thëmë. I was like, what other choice do I have? Pastaj thash, çfarë zgjedhje tjetër kam unë? Kështu që mora telefonin dhe telefonova. Her parents said, that's okay, let him go out. Nuk e mendoja që prindit e saj do ta lejonin të dilte, po e lan. We've been married 26 years now. Sot jemi lumturisht të martuar për 26 vjet. Was the first family I actually ever saw. Dhe familja e saj ishte familja e parë që unë pata si model. Loving his kids. Pash një baba që i donte fëmijët e tij. So, like, that was huge for me. Dhe kjo ishte shumë e madhe për He mua. was able to model that for me. And it just Dhe made me babai i saj ishte model për mua. And so, Një sekond, John. Para se Zoti t'i thoshte telefonoj Tresit. Normalisht Tresi apo jo? Tresi po. Normalisht ju Tresi e njifit apo jo përpara? E njifit Tresi. Po, e njëjtë. Ishte në skanerin A, pra, Tresi. ju kishit ndërruar për Tresi. Po. Nuk i tha Zoti një emër diku nga fjalori ose nga Pra në një familje e pëlqente aq shumë Tresin, sa që mund të interpretohet dhe kështu, ju duk për një moment sikur një zë tjetër i tha, telefonoj asaj vajze, ajo është. se cili mund ta interpretoj Shani si të doj këtë, po Gjoni thotë që i ka folë Zoti. Zoti nuk të flet në kuptimin që dëgjon zëra në kokë. Zoti të flet duke të mbjellë dhe dashuri për një person, i cili person më vonë del që ishte personi i dur për ty. Dhe ka dalë kështu, që Tresi ka qenë personi i dur. Zoti flet përmes një ndjesie paqeje. Pikërisht, prandaj. Zoti flet përmes një ndjesie të fortë dashurie, Përmes një apo përmes një ëndre, apo përmes një momenti të janë pak qetësishëm më që lidhet me irracionale, shpirtin. përmes një prirjeje flet Zoti. John, pra që në moshën 10 vjeç, kontakti juaj i parë ka qenë me Zotin, pra ka qenë pikërisht në moshën 10 vjeç, kontakti juaj i parë me Zotin. Dhe fjalë e parë që ju se thuash përpiqeni sot të na shpjegoni sikur e dëgjuat nga ai, por që në fakt ishte kjo gjë, ishte Tresi pra. well, actually, when I was a kid, in my Pra Zoti bie të ketë një dimension erotik të paparë që nuk paraflitet për të gjë. Zoti ka vetëm dimension erotik dashuror, sepse Ka vetëm dimension Po, pra, erotik. dhurata e parë që dha njeriu, Jo. dhurata
Dhurata e Një nga parë dimensionet është Zoti dashuria është erotike siç ne e perceptojmë. Po, eros, mos u Po trembi. vetëm një dimension, Ta eros. shpjegojmë nga ana Ja ortodokse. një sekond pastor. Ju më të dëgjova premten e kaluar se Lëre me shpjeguat. sa ato ishte shpjegim pagan ai, tani po bëjmë Ka shpjegim problem, kristian. ka problem. Shiko, është vetëm një dimension erosi dhe janë dimensionet tjera filia dhe agape. Dashuri. Patjetër. Dhe dhurata e parë që i dha burrit ishte gruaja. Në rregull, kështu që nuk ka ndonjë problem ta djesh Zotin. Dhurata e parë që Zoti i dha njeriut ishte jeta. Po mirë, pasi e bëri të gjallë nuk e la vetëm, i dha Dhe grua. dhurata e dytë ishte krijesa, ishin kafshët, ishin gjithçka çdo gjë mirë. Atëherë bie që tri me kafshët. Dhe dhurata e tretë shumë më e madhe se të tjerat ishte gruaja. Gruaja. Në rregull, pra ti e Jo, quan të jo e tretë. vetmja po. Po tani njeriu e kërkon gruan të parën, nuk merret as me kafshët as me kozmos. Jo, derisa mbrim ke gruaja, kërkojmë edhe shoqërinë, kërkojmë edhe miqësinë, kërkojmë edhe të dashurat, fakti kërkojmë që edhe njeriu shoqërinë. Po patjetër, ndihet bosh. Jemi në të njëjtën faqe. Nuk mbushet vetëm me prezencë hyjnore. Është edhe ajo një thirrje më e lartë që në krishtërim të paktën në traditën lindore mund të përjetohet edhe me një beqari dhe me një murgjëri. Por në traditën ungjillore përjetohet brenda familjes, më tepër dhe brenda martesës. Kështu që nuk ka ndonjë gjë, unë nuk do thosha ndonjë gjë. Shiko, ka shumë njerëz të cilët janë martuar, megjithëse këto nuk janë plotësuar, ëh. Nuk janë Ky është një martuar. debat tjetër edhe janë martuar si- po e lëm Gjonin. janë Ja, po, martuar më si duket të se krishterë. Gjoni foli mjaftueshëm pastor, ndoshta se kuptoj sa minuta ka Ka flet plot Gjoni. individ të cilët Martuar janë dhe të ateist. martuar e me gjithë këtë tradhtojnë. Patjetër. Pse tradhtojnë? Sepse një nga arsyet të tradhtisë Flasim për tyre kristian. është se ndihen bosh nga brenda. Nëse Nuk pyetja e kanë hyjnoren brenda. ajo që ishte interesante për kuptuar është kjo që nëpërmjet dashurisë. që po pra. Dhe s'ka gjë më të shëndetshme se sa kjo. Pra që nuk është më katë themi që Absolutisht. që Zoti ka një dimension erotik të paparë. Një dimension pra, një nga dimensionet. Sigurisht. Kryesorin Po jo të vetmin, jo. Sigur. Sa po e tha Curi Ai- pra. me që Ka ka gjetur Curi burrin le ta gruan. thot. Po le ta thot Curi. Curi e thot si një filozof teist, por jo si një teolog i krishterë. Teolog ai. Si teolog Jo si teolog i krishterë, mund ta thot si një filozof teist. Ortodoks, Atës me ai do ti, të lutem. Jo, nuk ta Tani po flasi ortodoks si teolog ortodoks. Nga observimi im Me si Zotin, studiues, të paktën në pikpamjen ortodokse që mund ta është them. pak më spirituale dhe mistike se sa pikpamja ungjillore, që është pak më Mund të shkëmbeni këtë pikpamje? është e Ja diskutueshme. ta mbaroj. moderne. Diskutueshme. Në pikpamjen mistike ortodokse, Zoti është Nuk më vjen, Gjoni. është dashuri erotike, jo në kuptimin seksual të fjalës, po është dashuri erotike e cila të mbush. Çfarë është erosi, të lutem? Që janë erosi është ajo Do na dashuri shikoj pak çfarë është erosi dhe pastaj flasim për nivelet e tjera dashurie. Uria për të gjetur krijuesin. Uria për të bashkuar me Zotin. Madje Zoti e quan në Bibël, marrëdhënia e Zotit me kishën është marrëdhënia mashkull-femër. Po më vjen keq se kam përshtypjen se po ngatrohen pak termat mi dashurisë. ngatrohen Se erosi në fakt Zoti e konsideron kishën gruan e vet. lidhet me dashurinë Çfarë karnale. marrëdhënie? Po pra, po Jo, shpirtërore është e thellë. Zoti që Erosi nuk konsideron është dashuri kishën. karnale. Dhe kjo është metaforë. Absolutisht, jo. Siç Krishti e deshi kishën, thot Shën Pali, Po. dhe juve i thot burrave të doni gratë tuaja, Efesianët 5:26. Çfarë është ajo? Po t'jap dhe citimin. Çfarë është? Dhe kjo dashuri nuk është dashuri që na çon tek erosi, po na çon tek agapja, tek një dashuri më e lartë. Krishti dha jetën e vet në kryq për kishën. Kjo është dashuria sipërore, hyjnore e Zotit për njeriu. Pra, Ndërsa në rrafshin njerëzor, erosi na nga mëson, fjala eros. erosi na mëson ta kërkojmë dashurinë tek plotësimi i nevojave dhe dëshirave tona miqësore. Në rregull. Kjo ky Jo, është unë se konsideroj ashtu. Unë e konsideroj erosin një dashuri më të lartë se sa miqësore. Sigurisht kalon nëpërmjet trupit, edhe marrëdhënia jonë me Zotin është dhe marrëdhënie po tek trupore. instinktja pra. Mos ndërprej pastor, mos ndërprej Edhe sekond. tek Ta mbaroj fjalin Por Çuri. kjo është thash, është një dallim mes teologjisë ortodokse lindore dhe teologjisë ungjillore protestante që është thash pak më moderniste. Kam përshtypjen se edhe tek teologjia krishtere ortodokse se Jo, unë vi nga një background, Edhe i pastori filozof. vetë Nga ortodoks gjyshi teologjia, duhet ta studiosh. Unë e kam studiuar në Athinë. Në këtë rast, Hera herës godet nën brez. Jo. Edhe unë busjesh. Po pse Hera nën herës, brez? sepse nuk ta mëson gjyshi teologjinë, thotë duhet ta studiosh. Po, vide unë nga background Arjan, ortodoks. shiko si është problem. Por e nesër unë mund të jem budist, megjithatë teologjia ortodokse e njoh si profesion. Unë të dua shumë edhe nuk mund të ta kthej. Nuk mund të ta kthej domethënë me një monedhë, jo. Pyet çdo Jo, teolog. refuzoj. Nesër, Po nuk është ashtu. Një ungjillori një ortodoks Madje të cili papaj. do që ka një telefon Android apo iPhone në dorë tani, mund të googloj, mund të bëj një search, edhe të thotë se çfarë është erosi, erosi jo në botë kuptimin pagan. edhe të komentoj në faqen e Ja, ai po ta sqaron. Dëgjoj pastor. Nga kalvëshimi kristian thotë erosi, jo kalvëshimi pagan. Kam përshtypjen se në terminologjinë kristiane po flasim. Po pra, dakor. Po pra, Po them këtë po them. terminologjia kristiane ortodokse e përmban fjalën eros dhe erotik. Pyet çdo teolog ortodoks. Nuk po them unë se nuk e përmban E zotëri. përmban pra dhe dashuria unë me Jo, i Zotin dashur mik, jo. është dashuri Po them se se edhe përmban. erotike. Dakor për Një këtë sekond të ftoj që një personazh të më ka ardhur, dua ta lë pas asaj se sot do flasim për Thesarin që mori Ahmet Zogu, mbreti i Shqipërisë. Thesari që mori me vete kemi
kemi të gjëra autentike që vjen sot i personazh me treguar më njëherë pasaj bisedë. Fton në studio Ral Kaprin, zonja zot. From Monday to Sunday, whatever you need, I got sushi. Just call me for delivery. They know me. I got sushi. Just call me for delivery. From Monday to Pas pak, gjëra interesante, do dalin në një libër shumë shpejt. Me që 7 prilli pas pak bo, 7 prilli është pas nesër. Jo kot. John, erdha Ledio, para sa mbyllin Ledio. Por John, Ska që bëjmë herë tjetër. Unë du fort Curin dhe ai më do më shumë akoma. Debati nuk do kishte kuptim nëse nuk do ishte historia e Johnit sot. Jo, atë sta pra, nuk ta kthej dot mbrapsht. Erotikisht ta kthej dot dashurinë mbrapsht. Të dua unë ashtu, s'ka gjë. Zotrinj. Po atëherë ka diçka që duhet ta shqyrtosh. Po mos u trëm nga me qenien tënde. Jo vetëm me ty. Sepse erotikisht nuk mund të duash një mashkull. Në teologjinë kristiane. Erotikisht mund të duash. Në të dy shkollat e mendimit, në shkollën e Bizantit dhe në shkollën e Reformacionit Protestant. Mund të duash dikë pra brenda të njëjtës gjini. Dakor, le të duam në deviacion, s'ka problem. E erotike. Në rregull. Ti mund të duash, po nuk ta kthej dot pra. Po më mos ma kthe se nuk të dua me që të ma kthesh. Mos po bëj exchange me ty. Po ta shpjegoj edhe një herë se nuk ka ndonjë problem, se po të ishim një lloj në teologji do kishim një denominacion. Në teologjinë ortodokse dhe mistike, unë buzësh fjala eros, si se kuptojmë Lera se ti aq i njohur publikisht sa që duhet të pastaj të pranë debat pastor, të lutem. Po debat po pra. Fjala eros nuk është ajo që ke. Në rregull. Se po të ishte një lloj Shiko, ky trembet nga fjala eros, sepse fjala eros realisht në paganizëm dhe në lashtësi kishte kuptim karnal, sigurisht. Kristianizmi i dha dhe fjalës eros një kuptim hynor. Secili çdo njeri mund ta kërkojë këtë gjë. E tham tani se pastor, të lutem na lër të vazhdojmë debatin, ç'është verifikimi që na duhet patjetër. Po pra pastor, ti që mua s'intereson e vërteta. Orian debat. Po pastor, fal një sekond. Turin teolog. Mor më intereson e vërteta pastor. Po shiko, debati qëndron mbi dialogun, jo mbi monologun tani. Po s'është monolog, valla, se flet ti flet ai, është shumë e bukur e gjitha kjo. Të lutem, pse ma prish pastor, është era e dytë që ma bën këtë punë. Kjo që po bëjmë ne, është kanë ndodhur, është fundi virusit mëshëm pastor, nuk e çfarë. Ne kemi bërë për para. Super në formë, sa është kjo. Nuk kthej dot më dashurinë erotike mbrapa. Po nuk e dua më. Mos do të mos e kam me ty, më valla, ka funksion debatit. Nuk e dua në shkëmbim. S'ka pra, daj të thash unë të dua më shumë. Nuk e dua të ma kthesh. Mos pa kthe, mbahet. E ke falas, madje. Ore, për çfarë diskutoni? Ora një sekondë, që ta kuptoj publiku. Po diskutojmë këtë. Pastori thot, nga pikpamja ungjillore dhe pastori. Po. Apo jo, dhe ortodokse kristiane. Që është totalisht e ndryshme. Ka problem. Totalisht e ndryshme sepse po të që njësoj do bënim edhe kryq njësoj do kishim kishat njësoj. Bravo. Teologjit tona janë totalisht e ndryshme dhe këtu s'ka ndonjë problem. Tani unë po them, pikpamja ortodokse teologjike, dhe nëse nesër del një teolog ortodoks dhe thotë që Curi kishte gabim, dakor, unë të rigjem se nuk po them që jemi pa gabushëm. Se po ashtu do isha katolik, do besoja te papa. Por prandaj ortodokse nuk besoja as teologjinë katolike, as teologjinë ungjillore, besoj këtë timen. Te kjo imja tani që kam studiuar profesionalisht në athim, pra që nuk e kam as nga Google-i, as nga gjyshi, termi eros nuk është termi keq, nuk është term negativ. Këtë po të shpjegoj. Kështu që në pikpamjen ortodokse, Zoti duhet edhe erotikisht. Dhe po mos ishte John Huston këtu që duhet falenderuar, ky debat nuk do kishte vënë. Shumë dakord më. E kupton pra sepse ti thua që Arian mos amërzitet Johnny? Jo, përkundrazi. Kjo është e gjitha në favor të Johnit dhe të publikut. Pastor. A do debat apo? Dhe unë kisha një replik pasor. Ti tani mund të më thuash pikpamjen tënde, po ti thua jo, ortodoksët nuk e kanë ashtu, e kanë nga gjyshi. Fjale pasorit, lutem, Curi. Jo, të më shpjegoj teologjinë e vet, jo time, se time në njoh çik më mirën. Po të vetëm. Po të vetëm, pra. Pastor. Tani shiko. Një replik. Secili ka të drejtë që ti rezervoj vetes të drejtën e mendimit ti të lirë. Rregull, më the që kam gabim, mund ta shpjegoj. Dhe secili mund ta kontrollojë këtë edhe nga shtëpia vet. E morën vesh të Google-oj. Nuk mësohet me Google. Unë po them këtë. Është përjetim teologjik. Minimalisht në fakultetin e mendimit të krishterë, brenda 3 degëzime kryesore të trungut krishterë, kisha katolike e Romës, kisha e Bizantit, që është kisha ortodokse, dhe kisha protestante ose ungjillore, kisha reformacion. Në teologji, lidhur me dashurinë. Minimalisht janë 3 fjalë të cilat merren në shqyrtim. Janë 4. Unë thash minimalisht. Pastaj kjo mund plotësohet, Ata e gjetën atë. Pra lexo fjalët. Lexo se fjalën kemi domethënë si edhe si art. Në origjinal fjalën. Jo, më lexo fjalën mua ndërkohë që e flas. Pra minimalisht, përdor fjalën minimalisht janë 3 koncepte kryesore. Ka 4, ka edhe më tepër nëse do të jetë në drejtim. 3. Është erosi. Dhe erosi e lidh dashurinë me instiktin, karnalen, dashuri mishore, dashuri midis burrit dhe gruas, dashuri midis dy të dashurve, e lidh me seksin.
Edhe në pikpamjen e krishterë, po ky është mendimi im pra. Po Dhe është një mendim i mbështetur. Në pikpamjen e krishterë krishterë ortodoks ungjillore apo ungjillor? Në mendimin e krishterë ortodoks, ungjillor dhe protestant. Tani më provoni që kam gabim. Okej, po kemi të provuar tani njerëz e Po më jep mundësinë që të jem i gabuar. Le tani edhe emër të teologjisë ortodokse. Lere të gaboj pastori, të lutem. Më lejo që gaboj. Po s'ka problem. po mi më në rregull. S'ka që më unë do rrëfej fajin më vonë. Jo, ju nuk keni rrëfime. Si s'kemi rrëfim? Nuk keni rrëfime, sakramentin e rrëfimit se keni. Qose keni vendosur tani po. Të vijoj. Në rregull. Se faj rrëfej edhe përpara perëndisave. Sigurisht, dhe përpara vëllezërve. Dhe përpara vëllezërve. Po se keni si sakrament. Tani, koncepti i dytë është filia, është dashuria në raportet njerëzore, miqësore, etj. Dhe unë në këtë dimension e pranoj dashurinë nga çuri, po nuk e pranoj në nivelin e erosit. Mbrapse nuk i thash nuk ta kthej dot. Po jo, tha unë të dua sa me dashurinë e erosit. Unë të dua me të katërta dashuritë. Edhe po përsërit, Me të pesta, me të gjashta. unë të dua tek filia, tek dashuria mes miq, dashuria mes vëllezërish, dashuria mes miq të ngushtë apo shokësh. Por të dua gjithashtu dhe tek dashuria hynore që vjen, edhe kjo dashuria sakrifikuese që Zoti tregon për njeriu, dashuria e përsosur që vjen nga lart, për cilën apostulli Paul thotë kështu me dash gruan burri. Ndaj të thash shumë. Sepse është e natyrshme që burri ta doj gruan, edhe të dashurat nëse ka përmes erosit. Por mund ta doj nëpërmjet këtij urdhërimi që jep Shkrimi i Shenjtë, me anë të dashurisë hynore që është agapja. Në të kundërt apostulli Paul Po dhe gruaja duhet nëpërmjet dashurisë hynore, se nuk është vetëm eros, prandaj po të them krishterimi te kaloj erosin. Ne grua nuk e marrim për të bërë seks. Po këtë thash pra, këtë sapo thash pra. Këtë thash. Prandaj të thash që mos ki Këtë thash edhe dëgjoj, se kam nga të gjyshi. gjitha llojet e dashurive të mia. Zemër nuk e kam nga gjyshi këtë. Mos ta kthej dot tani fare kështu, se kjo është Asa i bukur më qeu shumë kjo, jepi çet. Sushi po. From Monday to Sunday, whatever you need, I got sushi. Just call me for delivery. They know. Ndërkohë që unë si vëlla të dua me gjithë mendje, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë qenien time, si kundër dua dhe Zotin, sepse Zoti na thot, sikur pra dashuria është e dykashme në krishtërim, nuk e di si e keni ju, është vertikale, Zoti na thotë është dhe horizontale. Zoti na thotë të duam dhe armiqt. Sigurisht. Zoti na thotë të duam dhe Atëherë armiqt. unë të dua sa na dallon nga paganët. Sa dua dhe veten. Paq të dua dhe ty. Jam shumë dakord. Me zemër, me shpirt, me mendje, me gjithë ekzistencën time. Të falenderoj dhe unë kështu ta kthem mbrapsht. Po jo përmes erosit, jo nuk dua mbrapsht asgjë. Nuk ta kthej dot. Jo nuk e dua mbrapsht tash. Jo, aty s'ta Se më them, nuk e dua tani. Jo, thash unë të dua agapë. Sa i lezetshëm je pastori Vavari. U bëre keq moment kur mendove që tha dua dhe në mënyrë erotike. Po ma tha vjerë për 3. Po ta them s'ka gjë të tretë. Kështu e dua dhe Zotin më. Po ai let më dojë për edhe Zotin. Po pse do të krijon ambiguitet vëlla? Po sepse ai e përfituron Zotin me mish, me trup. Mes teologjisë lindore dhe teologjisë perëndimore. Në teologjinë lindore ne me Zotin bashkohemi në trup. Sepse kur ne kungohemi dhe marrim bukën dhe gjakun, ne bëhemi të bashkëtrupshëm me të dhe të bashkëgjakshëm me të. Pra imagjinoni çfarë lloj dashurie kur ti ke të njëjtin trup me Zotin, e fut brenda teje komplet trupin, e fut më ha. Arrosh mjavësh. Dhe të njëjtin gjak me Zotin. Prandaj po them që ne nuk kemi frikë as nga fjala eros, sepse teologjia lindore që është pak më mistike, e do dhe Zotin erotikisht. Po duhet me përdor nocionet korrekt. Korrekt dhe teologjikisht dhe filozofikisht. Sipas teologjisë ortodokse, Zoti dashurohet edhe erotikisht. Shikoj se kam disa miq peshkop në kishën ortodokse dhe mund të më çojnë mesazh. Ta që kanë qenë ungjillor? Jo, edhe të tjerë. Në rregull. Edhe të tjerë. Edhe të tjerë. Do vazhdoj këtë. Ata kanë qenë ungjillor kanë ardhur tek ne. Dhe janë shumë të nderuar. Në rregull. Nëse këta që kanë qenë ungjillor të thonë që Curja ka gabim, janë shumë të nderuar. Edhe unë do thoya këtë. Unë do thoya këtë që apos Shëmpali. Mbyllë pastor. Je po mbyll pra. Shëmpali thotë që kisha është një trup frymor, është një entitet frymor, është një tempull frymor. Shëmpali në përgjithësi është sëmpol apo jo? Problemi është që Çurri, nga që ka vite që nuk frekuenton më kishën dhe nuk e gabim mund të ndjesha në kishë. Dhe ndjek në distancë, si këta studentët që bëjnë fakultetin kështu online ose bëjnë nga distanca. Ishte tu ka nisur nga trojë dhe konceptet teologjike. Mund ndjesha në kishë dhe më ke që futesh deri aty. Kisha është trupi i Zotit. Merren mungesa. Kisha është trupi i Zotit. Kishën ortodokse nuk merren. Po le ta marrim më përse të dëgjoj. Si mund të thuash që ju s'frekuentoj kishën? Ku e di? Ku e di ti? Po ja pra ta përfundoj. Ngam që te kisha jote. Jo pa këtë gabim. Po më dëgjoj. Dije, jo më lart. Ngam që gjëra pa vërtetë nuk të lë. Po mos e shikoj. Një person që presupozohet të jetë filozof, duhet të ketë atëherë ju po vini pastor. Edhe kulturën të dëgjojmë mendimin se ti s'mund. Në rregull. Atëherë un po bëhem agresiv se po përfundoj mendimin. Ju po gënjeni kur thoni. Atëherë efekot. Jo më efekot ju nuk shkon në kishë. Po më pra ta them. Çfarë ta thot mund ta them? Një gënjeshtër në. Po ta marrin vesh. A mund ta them pra? Atëherë un po i them që ju po gënjeni.
Atë mund të vazhdoj. Po. Në momentin që ngatrojnë konceptet, kisha nuk është një trup mishor, kisha është një trup frymor, shpirtëror, çurri dashur. Dhe si një trup në konceptin ungjillor, pra sërish. Po në konceptin biblik, por hape Po pra Biblën po, dhe ju lexoni. keni sola skriptura. Apostulli Paul Në thotë, konceptin kisha ortodoks është tempulli, vetëm shkrimi. Vetëm shkrimin. kisha është tempulli frymor, është një shtëpi frymore e Zotit. Është trup i Krishtit kisha. Është një shtëpi frymore dhe natyrisht është edhe një trup Që i ka Krishtit. gjytyr, Është edhe një trup i Krishtit, që absolutisht. ka shpirt, që ka dhe Dhe mish. si banon Zoti, se unë kam përshtypjen se po hym në shumë të thella këtu, Kur edhe nuk doni e di të se presim. mos humim audiencën. Jo, Çështja po është se e tillë. pranë për audiencën, se ti duket ke Kisha- punosh televizion. Jo, më jo, Sa i madh, sa të je si interesuar ka janë njerëzit tani të na Je dëgjojnë i në madh, këtë orë lidhur ja me të mësisht konceptet. interesuar. Po çan. Kisha është një entitet frymor. Edhe është trupi i Krishtit në këtë botë. Dhe përmes këtij trupi, vetë Zoti dëshiron të manifestojë dashurinë e tij mes gjithë njerëzve. Po çfarë tha Çuri që Jo, dhe këtu ndryshojnë. Ti e shpjegon Dhe këtu ndryshojnë dy teologjitë. Çuri ngatron konceptin e erosit nuk nga ngatron, paganizmi. ai tha pas këndvështrimit në kristian krishterë- ortodoks. Po jo, pra unë po them nuk është kështu. Po. Atëre kjo mbet verifikuar një debat Erosi është tjetër. eros në të dyja fakultetet e Turi. mendimit, në paganizëm dhe në krishterim, erosi betet Dhe eros. në konceptin ortodoks, kisha është organizëm perëndi njerëzor. Si, më fal? Kisha në konceptin ortodoks Është perëndi njerëzor? Po. Siç është Krishti theantrop, edhe kisha është organizëm perëndi njerëzor dhe ndan elemente dhe hynore dhe njerëzore. Kështu që trupi i saj patjetër ka Shiko, koncepte frymore, Unë po nuk- ka edhe koncepte mishore. Tani këtu stop. do ta sepse kundërshtoj, Tani këtu stop. unë si antar John i kishës, Huston. do të lejoj të gabosh. Gjyre. si antar, Nuk të do gaboj, mos ka gjë. Mua dëgjoj, gabimet që bëjmë ne, gabimet që bën ti kontrollon vushi. Llazeria ungjillore shqiptare. Jo, nuk kam. Për shembull, gabimet që bëj unë, si kontrolloj? po ti korrigjon pra. Jo. Thotë që tani nuk je ungjillor, u bëre më shumë ortodoks ose u bëre më shumë katolik. Gabimet që bëjmë Termat si s'ka ortodoks, problemi. Neve kemi disa ti çelësa në duar. Çelësat mi janë kontrollojnë kolegët e mi ortodoks. mënyra Dhe nëse unë bëj gabime, kolegët e mi dhe fjalëve. pra këtë po të them. Përdorim drejt fjalën. Tash do më lër të flas, se mungesat më morën kish. Tash më lër të flas. Kisha në konceptin teologjik ortodoks është edhe hynore, edhe njerëzore, pra dhe mishtore. Unë si arian, me trup dhe me gjak dhe me shpirt, jam antar i trupit të kishës, pra të Krishtit që është kisha, dhe si i tillë jap asaj dhe një koncept mishtor. Dakor, nuk është unë ajër. Ky është koncepti ortodoks. Por debati vazhdon se është debat shumë interesant. Abstenoj tani. Atëre gjithë stop do të tani shkoj këtu. pafund. John Huston, për të rikthyer te ky personazh amerikan pa të cilin i suksesshëm amerikan, njeri i cili e praktisi familje që kur ishte i vogël, ngeri fare vetëm, mamaja iku, baba iku etj. Biznesmen i suksesshëm aktualisht në Texas, në Amerikën e Zotrin. Erdhëm dhe vjo. Duhet ikim urgjent. Tani? Tani pikë. Mos pyetën, ikim urgjent atëre. Ikim urgjent. Do vim prapë. Bëuni gati. Sjeni gati akoma? Po bëuni gati urgjent. Çaj më trendi i momentit, quhet Mighty Çaj im. Teknologjia austriake e provoi 100 vjeçare sjell tek ju këtë produkt me shije të papar. Emri i veçantë Mighty Çaj im, një produkt që të bën veçantë dhe trendi. Shije e papar, kombinim perfekt i çajit me shijen e frutave, limon, pjesh, fruta pylli. E sjell për ju Rauch Mighty, të gjitha ngjyrat e shijes, mos pini vera, jo kam thënë shumë vera. Dhe për ta mbyllur, për falenderuar pastorin dhe John Huston, nuk kam një pyetje të fundit për ju, John. Historinë tuaj e dëgjuam deri tani, braktisja nga familja, nga mamaja, nga babaja etj. Cili është sot raporti që ju keni me maman tuaj, me nënën tuaj, John? E keni ritakuar apo jo pas ajo iku me motrë etj. Yeah, let me tell you a little story about that, and I'll make it quick. Më lejoni t'ju them pak ka historia. What happened was, later in life, she turned to alcoholism. Më vonë ajo u bë alkolike, alkolizuar, ishte shumë e depresionuar, më telefononte në bazat konstante dhe më tregonte që do vriste veten. Over, I think when I was 25, Kur isha 25 vjeç, më mori në telefon dhe mbasi isha lodhur sepse më kishte marrë për 10 vjet rresht që dhe më thoshte që do të vriste veten. I thash nuk di se çfarë të bëj. Nuk di çfarë të bëj më shumë. Unë nuk e dija që ajo ishte dita që ajo do të vriste veten me të vërtetë.
Dhe vrau veten dhe vdiq. Why I know the love Jesus has for me. Dhe So we can all debate it, but here's why I know it. ne mund të debatojmë këtu, por këtë unë e di me siguri. About 2 weeks before that, 2 javë përpara se të ndodhte kjo, next times that I heard the Lord speak. ishte hera e dytë që dëgjova Zotin t'i fliste zemrës time. Edhe Why would I ask my mom to forgive me? më tha, shko te nëna dhe kërkoj që të të fali. Edhe I thash, pse ti kthem ashtu, sepse ishte ajo që më braktisi. Por unë e bëra në fakt, shkova dhe I thash të lutem më fal, sepse kam qenë I keq me ty. She actually said, "Son, will you forgive me too?" Because Dhe në momentin që unë I kërkova falje, ajo më tha, birë do të më falësh dhe ti mua. and I look back on Dhe that patëm day, këtë ripajtim bashk. had a huge impact in my life. Dhe kjo pati një impakt të madh në The jetën next time. thing that happened though is when I found out my mom had overdosed. Gjëja tjetër që ndodhi mbasi zbulova që nëna ime kishte vrarë veten, u zemrova shumë me Zotin. Allows this to happen. Dhe thash, si e lejove ti Zot të ndodhi një gjë e tillë? So for a year, I walked away from the Lord and I said, I don't have Për anything një to do vit with it. rresht nuk doja ta dija më për Zotin. But then all of a sudden, over that year, what I knew was he still loved me. Por papritur pas atij viti, And I started to kuptova që ai më recognize donte that shumë. The choices that she made Dhe weren't the choices that he wanted her to make. kuptova që zgjedhjet që nëna ime kishte bërë nuk ishin zgjedhjet që Zoti donte që ajo të bënte. Papritur unë kuptova që unë kam zgjedhjen në jetën time dhe mund ta bëj këtë. Dhe mora përsipër të ndiqja Krishtin. Unë u rita në Amerikë, në kapitalizëm, me shumë para, por nuk isha gëzim në jetën time. Nuk isha familje. Dhe kur u ktheva tek Zoti, Perëndia më deshi pa kushte siç isha. Dhe çfarë mësova ishte që kështu doja nënën time, por unë dështova për ta bërë. Fillova të doja gruan time në atë mënyrë dhe babain tim. Sot, më vonë shkova tek babai im dhe I kërkova të falur që kisha qenë aq I zemëruar me të. Sot unë me babain kemi marrëdhënie shumë të mirë. Jeton në anën tjetër të rrugës. Perëndia që unë I shërbej është Zoti që më do pa kushte. Dhe më do aty ku unë jam. Dhe ky është pasioni im. Kur shikoj mbrapa në jetë, shikoj se si prindrit më braktisën, por Zoti nuk u dorëzua asnjëherë me mua. Kur ne flasim për se si dëgjojmë zërin e Perëndis, çfarë unë di me siguri është që ai flet zemrës time. Unë mund të shkoj te Zoti dhe t'i thras atij. Dhe a di çfarë më thot kur I thras atij? Çdo herë që I thras atij, ai më thot, sa shumë më do. Por unë nuk u mësova duke dëgjuar që dikush më donte. Dija vetëm që duhet të bëja gjëra për të kënaqur njerëzit. Por Jezusi tha, unë e kam dorëzuar jetën time për ty. Unë dua që ti të vish tek unë sepse më do. A ndodhin këto lloj rrëfimesh në kishën ortodokse? Sigurisht, unë djesha në manastirin e... Apo ka një rrëfim tjetër, ndryshe nga ungjillorët? Jo. Them drejtën, Curi, mua ungjillorët gjithmonë bën të ndëroj, është çudi e madhe. Jo, ungjillorët... Ka një mënyrë, ka një elokuencë, ka një aktrim që mua më duket shumë me e gëzuar, kur flasim për tragjedin, për vdekjen, ka një mënyrë se si e shprehin, që në familje të magjepsin, ndërkohë që nuk e shoh as te kisha katolike as ortodokse, është çudi e madhe. Sepse janë pak më mistike, pra thash, në traditën teologjike lindore ka pak më shumë misticizëm. Mund djesha në manastirin e Ardenicës. Ata që duan le ta verifikojnë. Dhe ne në për manastiret tona flasim shumë për dashurinë. Ai term që ne përdorim quhet thios erotas, që është erosi hynor. Unë do ta rekomandoja pastorin, që përveç se të googlonte, të lexonte për shembull Shën Gjon Krisostomin, pra Gojartin, Shën Joan Gojartin ose Shën Nektarin, po do më thoshte ne si njohim shenjtorët dhe do futeshim në debat për shenjtorët, prandaj thash që teologjia jonë është shumë larg njëra tjetrës. Megjithatë, dashuria që kërkon Zoti është erotike, sepse ai thotë duhet më duash mua më shumë se sa dhe babain tënd, dhe se sa nënën tënd, dhe se sa gjithçka. Dhe ne duam Zotin, të paktën pikpamjen ortodokse, siç ta thot patristika jonë, sepse kemi traditë
etrish në Jo, po të lutem, ma lidh pak në kontekstin e Gjonit. Po pra, Gjoni e gjeti brenda këtij erosi sipas mejës. Këtë raportin që tha, i bati një vit më ri zoti, tha, por një vit nuk doja dia për të. Patjetër, e gjeti Se Elenën në time të vriste veten. sigurisht, e gjeti brenda këtij erosi hynor, këtë bosh, prandaj ishte dhe bosh, sepse mungonte kjo lloj dashurie që në pikpamjen tonë, thash, quhet se çështja termash është, quhet erotik eros hynor. Dhe erosi hynor nuk është asgjë tjetër vetë se të duash Zotin mbi gjithçka tjetër, edhe të duash pa e vrarë mendjen për psen, çdo lloj gjë që do Zoti. Pra nëse Zoti do çdo krijesë të vetën dhe me kurorën e vet njeriu, edhe ne nëpërmjet të njëjtës dashuri duam nëpërmjet Zotit edhe njerëzve të tjerë. Kështu që nëpërmjet këtij erosi hynor, unë mund të dua edhe pastorin pa asnjë lloj frike. Kështu që mos u trap. Pastor, për ta mbyllur. Ja, për ta mbyllur unë do të Një minutë kohë, 60 sekonda. Nuk ka rëndësi se sa poshtë, aktualisht dikush mund të ndihet sonde, apo realisht mund të jetë sot për shkak të arsyeve ndryshme, për shkak njerëzve, të rrethanave, të fatit, për shkak vendimeve të gabuara. Historia e mikut tim Gjonit na kujton që edhe kur jeta është e padrejtë, Zoti nuk është kundër nesh, por është në anën tonë. Edhe ai na e zgjat dorën. Dhe mjafton thjesht të zgjasim dorën tonë dhe të kapemi pas dorës si. Kam mësuar, i dashur janë, që rruga për të ngjitur shkallët e suksesit ka pengesa pafund. A di që kur je poshtë dhe kur je i dobët dhe kur je krejtësisht vetëm dhe në sytë e botës je asgjë, njerëzit e kanë të lehtë të të ndihmojnë, të të gjenden pranë. Kur ti ngjit shkallët e suksesit dhe bëhesh dikushi, njerëzit atëherë thonë, "Oh, u bë ky." Madje thonë, "Ne e bëm atë." Kur ti rritesh akoma më shumë, atëherë një pjesë natyrisht xhelozohet. Edhe kërkon të çbëj atë që ti ke mritur të bësh, atë që ti je, por çfarë unë dëshiroj të them është ka vetëm një mënyrë të mos lejojmë dekurajimin dhe zhgënjimin që të ngurtësojë zemrat tona, të vështrojmë tek Zoti. Edhe momentet e dhimbjeve të mëdha të mëshme, të braktisjeve të mëdha, kam mësuar se edhe njerëzit më të suksesshëm i dashur Arjan dhe më të fuqishëm, të cilëve së jashtëmi u shkëlqen ajo armatura e tyre e bronzë, së brendshmi janë si një enë balte e thyer që ka nevojë për dorën hynore të mjeshtrit të madh Kryesit të Universit për t'i shëruar ata. Mjafton një thirrje. Shkrimi i Shenjtë thotë që cili do që do thras në emrin e Zotit, ai do të shpëtohet. Pra Zoti nuk është larg, është shumë pranë, edhe pranë atyre personave që na ndjekin sonde në këtë emision. Falenderoj jashtëmasë që mësove dhe Gjon. Faleminderit Gjon. I përcjellin Pastor Akini dhe John Huston me duat orkiti dhe muzikë.